Pas shoqatës së prokurorisë, gjykatave dhe avokatëve penalistë dhe opozita ka shprehur rezerva për paketën ligjore të propozuar nga Ministria e Drejtësisë për ashpërsimin e kodit penal. Mbledhja e Komisionit të Ligjeve u ndalë që në nenin e dytë të paketës prej 47 amendimesh. Të majtët e konsideruan si kundër frymës së kodit penal nismën e qeverisë, për të arritur nga 25 në 40 vjet dënimi me burg për vepra të caktuara. Ish prokuroria Ermonela Felaj tha se duhet të arritur minimumi dënimit për të mos i lënë hapësira gjykatës të lirojë në pak vite burg të dënuarit. Unë jam për rritjen e minimumeve, sepse gjykatat gjithmonë kanë tendencë të shkojnë te minimumi, kështu që duke rrit maksimumet në asgjë nuk kemi zgjidhur. Unë mendoj që nëse bim në kompromisin që dënimi maksimal të jetë 30 vjet. Pse duhet tregohemi të mëshirshëm ne në komision me kriminalët? Pse duhet tregohemi ne zemërbut me kriminalët? Këtë nuk e kuptoj dot. Të marri në qafë jetë njerëzish apo ta përdori dispozitën masën e dënimit të kodit penal sipas rrushfetit më të madh që paguhet gjykata. Edhe këtë po të them. Dhe këtu çështje diskutimi, një diskutim i hapur, diskutim kolegësh dhe nuk ka asnjë arsye edhe pse ngutemi, edhe një ditë, edhe dy ditë, edhe tre ditë, edhe pesë ditë. Sepse bëhet fjalë për dy gjëra. Bëhet fjalë për politika penale në luftë kundër kriminalitetit, që është qesues sot vërtet, dhe e dyta bëhet fjalë për jetë njerëzish. Ndër amendimet e tjera që pritet të shqyrtohen nga Komisioni i Ligjeve për të mbërritur te kompromisi domosdoshëm për të miratuar, janë edhe parashikimi një dënimi nga 3 deri në 10 vjet burg për marrëdhënie seksuale pa vullnetin e gruas në një çift. Por një çështje që ka provokuar ndjeshmërinë e komuniteteve të ndryshme është përfshirja në kod si vepër penale e fyerjes së qëllimshme përmes sistemeve të teknologjisë për shkak të etnisë apo orientimit seksual. Për këtë vepër është propozuar dënimi deri në 2 vjet burg. Gjithashtu shmangja nga pagesa e tatimit është propozuar të cilësohet vepër penale, që kur kalon shumën e 8 milion lekëve, ndëshkimi të jetë nga 4 deri në 8 vjet burg.